Mirë nderuar deputet, ju njoftoj se në kuvend janë depozituar 2 projekt ligje të Këshillit Ministrave, 4 interpelanca nga deputet, një pyetje drejtuar Ministres së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale nga deputeti Zef Hila. Titullin e çështjeve të depozituar i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqin e kuvendit në internet. Ju njoftoj se në datën 30/1/2023 u mblodh konferenca e kryetarëve, e cila miratoi me mirëkuptim kalendarin e punimeve të kuvendit për periudhën 5/25/2023. Ju vë në dieni se nga një grup deputetësh është paraqitur kërkesa me numër protokolli 347 datë 31/1/2023 për shkarkimin e kryetarit të kuvendit. Atëherë edhe një herë zoti Bardhi, ju bëj thirrje për të vijuar me interpelancën, është një procedurë tashmë e konsoliduar në parlament, ashtu si kurse edhe kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike delegon interpelancën të kju, mund të ka ndodhur që ka deleguar edhe fjallën këtu në parlament, edhe kryeministri ka drejtën që të delegoj për të ndjekur këtë procedurë ministrës shtetit për parlamentin. Edhe njëherë, zoti Bardhi, ju bëj thirrje që të vazhdojmë me interpelancën si pas kësaj procedure. Zonja kryetare, pari, si që ju jeni në djeni, pikërish për të shmangur të keq interpretim që ju i bëni regulores, përveç kërkesës kryetarit grupit, interpelanca me kryeministrin është kërkuar dhe nga 7 deputet, duke u njoftuar që në emër tyre të interpelancë do të zhvilloj unë. Unë nuk kam kërkuar interpelancë me Elisa Spiropalin, kam kërkuar interpelancë me kryeministrin. Nuk është kapur në vendimin e drejtësisë amerikane Elisa Spiropali duke korruptuar një zyrtar të lartë të FBI. Është kapur Edi Rama në flagrancë nga drejtësia amerikane duke korruptuar një zyrtar të lartë të FBI. Unë nuk po bëj interpelancë për një çështje apo veprimtari të Këshillit Ministrave, po për një veprimtari private të kryeministrit, të kryer në mënyrë private, në restorante, bare dhe në parkingje restorantesh. Gjova këtu ministrën e shtetit që tha pse keni frikë ta zhvilloni me mua këtë interpelancë. Problemi është se ka frikë Edi Rama të vinë në parlament. Problemi është pse për një veprimtari kriminale të kryer personalisht nga Edi Rama, tenton të keq përdor një zonjë, që në rastin konkret është ministre, dhe të shihet pas fustanit saj, të vi këtu, të japi llogari, të japi shpjegime, të japi shpjegime, të sqaroj opinionin publik, ku i ka gjetur 225.000 dolarët që ka korruptuar zyrtarin e FBI për të stisur një histori kundër opozitës. Kjo nuk është çështje qeveritarësh, afer personale e Edi Ramës. Që kështu zonja kryetare dhe njerë, e përsërisë nuk ka rregulloria parlamentit, ma gjeni ku e thotë që kryeministri që kërkohet një interpelancë mund të delegoj interpelancën të dikush tjetër. Nuk e parashikon rregulloria. Rregulloria thot shprehimisht, interpelanca është kërkesa me shkrim drejtuar kryeministrit, zëvendës kryeministrit ose çdo antari tjetër të Këshillit Ministrave për të dhënë shpjegime lidhur me aspekte të rëndësishme veprimtarisë së tyre. Unë kërkoj shpjegime për veprimtarinë e kryeministrit. Nuk kërkoj shpjegime për veprimtarinë e ministrit të shtetit marrëdhënie me parlamentin. Prandaj ju lutem edhe një herë përsërisë, bëhemi serioz, bëhuni serioze, ushtroni autoritetin tuaj si kryetare e kuvendit për të respektuar kushtetutën dhe rregulloren e parlamentit. Ju jeni aty zonja kryetare si garante e kushtetutës dhe rregullores. Ne jemi republikë parlamentare, nuk jemi republikë kryeministrore që vendos Edi Rama nëse duhet vi apo jo të jap llogari parlamentit. Javës tjetër, nxorri që ishte smur, pra e shtyu llogaridhënien me procedurë, me raport mjekësor. A mund të dim sot çfarë syje ka që nuk është këtu për t'i dhënë llogari parlamentit? Ka marrë prap raport, është smur prap, ka prap temperaturë. Unë e di pse fshihet,
shihet sepse e din dhe është i ndërgjeshëm që hetimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë përfunduar ende. Dhe ai nuk di çfarë ka ndosje ose më saktë din çfarë ka bërë, por nuk 4 minuta që flisni, ka kaluar koha se morët për procedurë. Dakor, pra, lejoni të bëj me dije që jam në respekt, jam në respekt të procedurave dhe të shëmbullve të ndodhura në këtë parlament. Ka asë një shëmbull. E përsëris, edhe në të legislatur, edhe në legislaturat e shkuara, ka vetëm një shëmbull. Ka patur raste kur është deleguar interpelanta. Ja ta shpjegoj unë, sekretare. Ju lutem edhe një minutë. Që ta kthejmë si çukoni në rrugë të drejtë këtë punë, vijojmë interpelantën. Zonja kryetare, ka vetëm një shëmbull kur është thirrur në interpelancë kryeministri nga kolegu Agron Shehaj, dhe ju i keni pyetur kolegun nëse don ta zhvilloj interpelancën me një person të deleguar nga kryeministri. Dhe kolegu e ka pranuar me vullnetin e tij që ta zhvilloj atë interpelancë me një person deleguar. Pse? Sepse kishte të bënte me veprimtarinë e Këshillit të Ministrave. Nuk kishte të bënte me një afer personale të Edi Ramës. Në rastin konkret është totalisht situatë tjetër, kemi të bëjmë me një afer personale dhe unë shpjegimet i kërkoj nga personi që ka kryer këtë veprimtari kriminale, pra ka korruptuar një zyrtar të FBI. Në qoftë se ka qenë bashkëpunëtore dhe Elisa, letë ngrihet tot kam bashkëpunuar dhe unë, valigje me para ja çova unë Agron Nezës, të dëshmoj për pjesën e vetë. Dakor, po Edi Rama duhet si të dëshmoj për pjesën e ti. Dakor, zonja Spiropali ka fjallu. Për procedurë, është ministre, je për fjallu në një. Replik, zonja Elisa, fjalla për ju. Durim, Elisa. Qetësoni, more, qetësoni. Qetësoni, durim, unë kam gjithë durimin, ne kemi gjithë durimin të ju digjojmë, një nga një, edhe së bashku. Tani, sërish ju pyes, zoti Bardhi, pse keni frik nga gratë, s'kuptoj. Dhe dyta, nuk ka rëndësi a vishemi me fustan, a vishemi me pantalona. Asnjëri nga ne, s'ka rëndësi, e rëndësishme është që këtu të vim dhe t'japim dhe të flasim të vërteta. Dhe ne nuk mund të lejojmë që ju të ngrini një shtjell të tërë, gënjeshtrash, mashtrimesh, trillimesh, dhe të pretendoni që ne këtu në kuvend e Shqipërisë, në këtë foltore, të mos ju japim përgjigje një. Dhe po ju pyes, i doni apo nuk i doni përgjigjet? Po ju pyes, e doni apo nuk e doni zhbërjen përfundimtare të shtjellës qesharake që keni ngritur me gjithë respektin? Dhe unë këtë, zoti Bardhi, unë këtë mund ta pres nga ata që kanë mbetur jashtë sot dhe bërtasin nga aty, po nuk e pres nga ju, sepse nuk e pres fare nga ju, se ju mirë keq me tuajat, jeni një profesionist i ligjit, dhe duhet kuptoni që nuk mund të vini këtu dhe të bëni hidhni akuza penale, akuza që nuk ekzistojnë në asnjë dosje, as për kryeministrin e vendit, as për asnjë shtet as tjetër të Republikës së Shqipërisë. Po si duket me ata që rria ashtu bëhesh dhe fatkesish ju keni një kod gjatë që rrinin atan dhe nuk e kuptoni që përkërkon e sa për një çështje të pa qënë që nuk ekziston në asnjë dosje dhe në asnjë akt akuz, ai njeri që është jashtë që ka shumë llogari për të dhënë me drejtsinë. E blokoi për 26 minuta foltore në herën e shkuar, sot ka nisur zëvendës këtu. Po 26 shpirtra e të pristin Berisha Junior jashtë dërës në spakut. Kjo ishte arsyeja pse blokoj të foltore. Po ju nuk e keni një arsye të tjerë. Dhe nuk e kuptoj pse bëheni ju bashkëpunëtor në këtë çështje. Dhe frika për drejtsin nuk mund të kthehet këtu në një çështje për gjithë. Përgjigjen e keni marrë dhe do ta merrni. Pyetja ime është, e doni apo nuk e doni përgjigjen? Kaq është. Atëherë pranoni që ju vetë vini këtu, ju akuzat i keni për konsum politik dhe ju s'keni asnjë seriozitet në trajtimin e këtyre çështjeve. Ju lutem lironi foltoren, ju lutem lironi foltoren. Uluni nga vendi dhe do merrni fjalën për procedurë. Nuk mund të merrni fjalën pa ja u dhënë unë fjalën. Ku e keni gjetur këtë rregull që e merrni fjalën pa ja u dhënë unë fjalën? Ju lutem. Zoti Sula, fjala për ju.
po. Shqyr. Zonja kryetare, do abstragom totalisht nga situata e tensionuar që është parlamenti. Thjesht do të flas, mundem lutem, mundem? Thjesht do të flas në saj duke lexuar rregulloren gjerm për gjerm, rresh për rresh, paragraf për paragraf. Të lutem. Dhe po ju them, nëse ju sfidoj ju dhe këdo antar të këtij parlamenti të majorantës, nëse do të gjej një fjalë të vetme, një gjerm të vetme, në nenin 96-97, të cili parashikohen interpelancat, e zakonisht interpelancën për çështje urgjente, që suhet që interpelancën mund t'i delegohet një antar tjetër të qeverisë, të një deputeti apo kujdo një personi tjetër. Interpelanca është me kërkesë nominale të kryeministit, të zëvendës kryeministit, të ministrit të qeverisë, të një deputeti. Që do të thotë, siç e tha shumë saktë zoti Bardhi, nëse do të diskutojë për veprimtarinë e qeverisë, aktivitetin e qeverisë, mund të kishte, do ishte një interpretim i zgjeruar, por pavarësisht përsëri nuk është korrekt, mund të delegoj, por përsëri nuk është normale. Thjesht do të ishte një përgjigje logjike në sajtin e parlamentit që nëse kryeministi jon nuk ka mundësi reale, praktike, pa mundësi për të qenë sot këtu, mund të ishte shtyrja interpelancës, ishte thjesht e bukur qartë e sakt, jo të delegohet interpelanca një personi tjetër. Të dy nenet 96-97 e përcaktojnë mjaft qartë dhe po ju them respektoni rregulloren. E a them si deputet, si jurist, noshta mund mos pëlqejnë do juristit shuar këtu tek majoranca, por rregulloria përcakton sakt dhe do të ishte përsëri në nderin tuaj zonja kryetare që mos vazhdohet ky lloj ecurie parlamenti siç e javën e kaluar të rritet tensioni. Nëse kryeministi nuk ka mundësi, është normale nuk vjen more, e shtym herën tjetër, nuk vjen herën tjetër, po jo të thuash që të vi X apo Y. Ne dashurinë të 7 deputetëve që kemi kërkuar e kemi prej Diramën. Nuk e kemi për Elisa Speropalin dashurin. Atë dua më shumë. Me gjithë respektin për Elisën. Faleminderit. Bëjmë me dije që neni 47.1 dhe 2.1 delegimin dhe është një procedurë që ka ndodhur në këtë legislaturë dhe është pranuar për jush. Pra është një procedurë që ka ndodhur, doni apo s'doni ju, dhe është mirëpritur dhe respektuar edhe nga ju. Ju lutem lironi foltoren, nëse doni fjalën për procedurë, uluni në vend. Respektoni rregulloren që t'jeni të respektuar edhe ju nga unë. Ju lutem uluni në vend dhe do merrni nga vendi fjalën siç e përcakton rregulloria. Jo, po s'mund të tash bllokoni foltoren edhe për procedurë. Nuk mund të merrni peng, ju lutem. Ju bëj thirrje për herë të fundit. Zonja Vokshi, ju tërheq vëmendjen, të lironi foltoren. Fjalën do ta merrni, ju lutem, fjalën do ta merrni kur ja u japun. Po, patjetër, për procedurë kur ja u japun fjalën. Ju lutem lironi foltoren, ju bëj thirrje edhe një herë lironi foltoren. Zonja Vokshi, ju tërheq vëretjen, lironi foltoren. Uluni në vend dhe lironi foltoren. Ju lutem. Po patjetër, duke ulur në vend, duke respektuar rregulloren. Respektoni rregulloren, respektoni kryetaren e kuvendit që t'jeni të respektuar, patjetër. Nuk mundot ndryshe. Ju shkelni me këmbë rregulloren dhe bëni thirrje kinse për të respektuar rregulloren, ndërkohë që e shkelni me këmbë. Zoti Boçi, ulu në vend dhe do marrësh fjalën siç e ke marrë nga hera. Po siç e ke marrë nga hera, uluni në vend, respektoni rregulloren. 5 minuta pushim, 5 minuta pushim.